Çfarë shëndetje? Në shëndetje. Që së kja mëren? Taher. Qa ki përgadit me bosat? Më gnu. Knati shka ka dhe krejt. He, stili kështu e kam. Kur për shkoj me ka dy, diçka e së pëm patën. Kur për shkoj me të ri, vishka një pëtër pranë. He, stili kështu e kam. Kaj me halën kështu e kam, unë të janë. Ne, mi të dashëm marim mendimin e... Do filloj me i... Me mu, marasë. Ma i vogëllo në pak. Ardami? Ta herë, ma mërmendja i vogël, të shku të urrit, e zhvillon talentin ma shumë, bosh i vogël, e rej kitë ma halën, edhe vjen këto nga ka zonë që bosh i vogël, ku rrit është edhe pak, një për një për me e kini jo, ma mërmendja herën tjetër. Falendere? Pa, kemi mendimin tjetër? Zemrë me vjen keq, por dhe nga unë jam të akord me kolegun tim, por shpesoj që kur të rritesh, më sta lësh këtë, dhe vazhdojsh akoma më shumë. Tjesh të arrish dikushin e jetë. Nga to që i thatë, kjo e la me sot, po marim me dimin Artinit. Artin? Për lëpë ki më boj mirë kur rritesh dhe pak. Ka të zoma për të pëlqen talent show ty, si i vogël se. Shikoj e mirë skenën, takë marim. Shikoj e mirë. Oki, të kam thënë 100 herë, pse bënë këshovë, mos të mërzit, je i vogël, je ko, e ha.